Ne do të ndalemi në këtë moment me një zhvillim të fundit që ka të bëjë pikërisht me hetimet për aferën e inceneratorëve të Fierit edhe të Elbasanit. Ka të tjera zhvillime për sa i përket identifikimit të një prej personave të cilët janë në kërkim ndërkombëtar për këtë aferë. Ne do të kemi në këtë moment kolegen Keti Banushi për të na informuar më shumë për cilësim detajet të tjera për sa i përket hetimeve të cilët janë në vim. Të përshëndes Keti. Përshëndetje. Atyre hetimet për inceneratorët vijojnë, bëhet fjalë për inceneratorin e Fierit të Elbasanit, por inceneratorin e Elbasanit mund të themi që një pjesë e të proceduarve ose të hetuarve janë dërguar në gjykatë për në vlerësim të në seancë paraprake. E njëta gjë ka ndodhur dhe për inceneratorin e Fierit, ndërkohë që gjykata e posaçme nuk ka dhënë ende një vendim nëse do të kalojë apo jo për gjykim, apo do të rikthejë sërish prokurisë së posaçme hetimin ose që është bërë deri tani për këtë incinerator. Sa i takon inceneratorit të Elbasanit, e kemi raportuar dhe më herët, dhe kjo është shpjeguar edhe nga një njoftim që është bërë nga prokuria e posaçme, ka dhe persona të tjerë të proceduar dhe ish zyrtar të lartë, të cilët janë duke u verifikuar veprimet e tyre dhe ende në prokuria e posaçme nuk ka arritur në një konkluzion për të regjistruar emrin në regjistër si një personat të proceduar. Ndërkohë që vijon të jenë në kërkim tre nga personat kryesor që bëhet fjalë për që janë të shpallur në kërkim nga prokuria e posaçme, më kohë më parë, Sila Gugallia, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtili së fundi. Ajo që mund të themi është fakti që Sela Gugallia, ajo dije i tashmë që ishte në Austri, pasi kjo ka ndodhur, kjo dije që dhe në kohën kur prokuria e posaçme ka kërkuar në gjykatë masën e sigurisë për Sela Gugallin, dije që ajo kohë më parë ishte larguar drejt Austrisë. Ajo që mund të themi është që në këto momente Stella Gugalli është identifikuar vendodhja që ndodhet në Austri dhe kjo nuk ka ndodhur tani, por ka ndodhur kohë më parë, por vetë ajo ka kundërshtuar, po kundërshton në gjykat kërkesën që është bërë nga parashqiptare për ta ekstraduar në Shqipëri. Pra, gjykata austriake ende nuk ka dhënë një vendim në lidhje me kërkesën që është bërë nga parashqiptare nëse do ta ekstradojë apo jo Stella Gugallin në Shqipëri pas kërkesës që është bërë nga parashqiptare. Sa i takon dy personave të tjerë, ende nuk ka një konfirmim, të paktën nga prokuria e posaçme për vendosjen e tyre. Ndërkohë që kemi pasur një komunikim me avokatin e Stella Gugallis, ai ka folur për Report TV duke propozuar që aktualisht ajo ndodhet, është e lirë dhe ndodhet në Austri dhe është në pritje, po kundërshton pra kërkesën e prokurisë së posaçme për ekstradimin e saj dhe ndërkohë që është do të jetë gjykata austriake që do të vendosë nëse do ta ekstradojë apo jo këtë person në Shqipëri. Ndërkohë proceset ndaj saj ndiqen, po proceset në Shqipëri ndiqen nga avokati i mbrojtës i caktuar prej saj që është avokati i cili është avokati i cili ka Klodian Skënderi, i cili mbron si avokatin si Stella Gugallin dhe bashkëtuesin e saj Klodian Mërtiri. Pra, gjithsesi deri në këtë momente, ajo që mund të themi është fakti që Klodian Zoton, është Mirel Mërtiri, më fali, Mirel Mërtiri, ndërkohë që kjo e fund, pra lajmi është që është gjykata austriake që do të vendosë nëse do të pranojë apo jo kërkesën e palës shqiptare, e cila ka paraqitur në këtë gjykatë krahas provave dhe vendimi që ka marrë gjykata e posaçme, por dhe e lënë në fuqi edhe nga gjykata e apelit. Si e justifikon kundërshtimin e kësaj kërkese për ekstradim zonja Gugallia edhe nga komunikimi që ka patur Report Televizion me avokatin? Ajo e kundërshton, pra ajo kërkon që të hetohet dhe të gjykohet nëpërmjet mbrojtësit të saj ligjor që e ka zgjedhur dhe nuk është e nevojshme ardhja e saj në Shqipëri për shkak të ngarkesës që ka marrë deri në këtë moment. Kjo çështje sipas saj gjithmonë, sipas saj argumentet e saj dhe ndërkohë që do të jetë gjykata aty vendi që do të vendosë nëse do të pranojë kërkesën e palës shqiptare, po nga informacionet që kam, prokuria shqiptare ka disa muaj që e ka nisur si kërkesë, ndërkohë nuk ka marrë një vendim ende nga kjo gjykatë. Po hetohet besoje për gjetur vendodhjen e dy personazheve të tjerë
pjesë emrat lakuar për sa i përket aferës në inceneratorit të Fierit dhe të Elbasanit për zotin Zoto dhe mërtiri gjithashtu? Për zotin Zoto, të paktën ajo që kemi për informacion nga prokuria posaçme, në momentin që gjykata ka vendosur masën arrest në Burg, ai të paktën zyrtarisht rezultonte brenda territorit të Shqipërisë. Pra, kjo ka qenë informacioni që ka patur që rezultonte brenda territorit dhe nuk ka pasur dalje zyrtare deri në ato momente nga Shqipëria. Ndërsa sa i takon Mirel Mërtirit, shpallja e tij në kërkim u bë me shumë vones, pra në momentin që gjykata ka vendosur të dërgojë çështjen në gjykat, pra në atë moment është bërë dhe shpallja e tij në kërkim dhe nuk ka një informacion nëse ndodhet brenda apo jashtë Shqipërisë. Por të tre këta personazhe janë të shpallur në kërkim ndërkombëtar. A kuptoj. Unë të falenderoj Keti për këtë informacion që përcohen këto momente zhvillimi më të fundit që vjen në vimësi të hetimeve për sa i përket çështjes shumë përfolur e cila është kthyer tashmë në një debat edhe për sa i përket arenës politike.